الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فالندري متقن الله عز وجل أتوى ما بري يتين ديه فالي محمد صلى الله عليه وسلم فمن ستي شك بتتي ذا مسلمان بچوه كان پاسور ذا محمد صلى الله عليه وسلم Jemi në kjo është të derësi i të rëmbët jeti më radhë që flasme në zëbërtimin e libri të imam Humejdit Usul e Sënë. Dhe jemi të këpika e të rejtë ku imami flet në atë se akidja e besimi i unë është që të qojnë me rahmet, që të kërkojnë nga Allahu me, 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 me rahmet në bisahavet. Radi Allahu anhumë. Pra me fol mirë për sahabët, me fol mirë për sahabët, mos me fol keq për sahabët, mos me u përpishim ja ul e pozitën, reputacionin e asnjë sahabijut. Në veçanti veç nëse kërkohet, nëse kërkohet ndajher për në një sahabi, nëse ka bën një gabim e pastaj të tjerë ja kanë tek veten ose diçka tjetër, por ndryshe nuk u flitet për keq për sahabët, por flitet mirë dhe kjo është akidja, akidja e e jonë që thotë Imam Humejdi. Dhe i përmend disa për argumente vetë ai i ka sjell për ajeteve të Kuranit. por na kanë mbetur argumente të tjera që kemi mbledh, do ta thoj se si duhet si ka vlerësuar Allahu shokët e pejgamberit. Sahabët janë shokët e pejgamberit që e takuan i besuan dhe vdeqen në në besim si të, i ka trajtu Allahu azza wa jall pasaj shumë se si ka trajtu edhe vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdojmë me ajetin tjetër kur Allahu azza wa jall thaat kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ju jo ishit apo jeni ju jo ishit populli më i miri për që i ka ardhur njerëzimit që në mesin e njerëzimit që ka dalë ju jeni populli më i miri njerëzit më të mirë Të emorune bil ma'rufi rufi vë të nëhëvna anil munkeri, ju urdërani për të mirë dhe ndalani nga ajkeqa, vë të minune bil lah edhe besani Allahum, vë lau amana ahlu l-kitabil e kene khajra lehum si të besanin edhe uh, pasusit e librave dhe të ishte më mirë për ta, minhumul minuna vë akëther humul fasikun, ka për të në që besojnë e shumit sa për të në janë të prishur. E krame të abii, kur fletë të kjo ajetë, Tek fjalë Allah te zëvojel që that kuntum khaira ummetin uhrijat lin nas ju jo jeni tumeti më i mirë që jeni dalur për njerëzimin that ikrame ky ka kaposur për qëllim sahabet kapose për qëllim sahabet prej Ibn Mesudin Ammar ibn Yasirin uh, Salim Mawla Abi Hudhaifa Ubay uh, ibn Ka'bin Muad ibn Jabelin e të ngjashëm Por ikrama tabiin e kupton këtë ajet se ky ajet ju është drejtu sahabeve. Se kuptimin e ikramas si e kuptuat ajeti, atë ju sahabët jeni njerëzit të më të mirë. Ju sahabët jeni njerëzit të më të mirë që keni dalë në mesin e njerëzve dhe këtë kuptim të ikramas këtij tabiin e ka sjell Ibn e Ibn edhe Ibn Mundiri. Pastaj vjen një transmetim për Muawija te binti Hajde. Sahabi ky radiallahu anhu i cili thotë se e kam dëgjuar pejgamberin alayhi salatu sallam duke thënë kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas. Tek fjala e Allah thash pejgamberi po e shkron. Tek fjala e Allahut që tha ju ishit ju jeni populli më i miri që është një, dalë dal në mesin e njerëzimit, tha pejgamberi sa innakum tutimuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha ala Allah. Ju jeni umeti 70 prej umeteve krejt që ka dalë. Ju jeni umeti i 70 që e keni plotsu dhe jeni më të mirët dhe më dhe më të ndershmit, jeni më të mirët dhe më të ndershmit dhe më të vlefshmit tek Allahu azza wa jall. Para edhe vet pejgamberi alayhis salam ju drejtohet gjeneratës e ti, shukëve të ti, se ju më të mirët që e, ka dalë në mesin e njerëzve dhe këtë hadith e ka sjell Abdurrazaku, Imam Ahmedi, Imam Tirmidhi ibn Majah, Ibn Jarir, Ibn Mundhir, Ibn Abi Hatimi, Tabarani, edhe Hakimi, edhe vet Hakimi ka thonë është e vërtetë, por të vërtet, por, dhe vërtet Hasan e ka bën dhe Imam Tirmidhi, edhe Sheikh Albani në Sunan Ibn Majah ka thonë se është zinjiri këti hadithit të pejgamberit, O është Hasan. Pra hadithi se ju jo, ju jo jeni rumbullaksimi i kërit aty në 70 umetu, umeteve. 70 umete ju jo jeni fundi i tyre, i keni kompletu. Ju jo jeni rumbullaksimi edhe tubimi i kët aty edhe me, me juve është plëcu umetet, janë plëcu. Për ta një 70 shtadat umete, më tjeri me juve janë plëcu, dhe jeni më të miret, tha, antëm khajruha, jo jeni më të miret, wa akramuha dhe më të dhe më, dhe më të, ngriturit dhe me me vlerë tëkë Allahu Azzevacel. Kështu të ta pëgamberi sallallahu alaihi wa sallam. Pastaj, thot Isma'i dhe Suddi, për e i tabi enve, thot se ka thonë Omer radiallahu anhu, kur ka folë për këtë ajetin, këntum khaira umëtin u kërëqitin nësë, ju ishit. Tha Omer radiallahu anhu, la vësha Allahu la kohële antum, si kur të dënte Allahu, a i kërë kamujt me thonë edhe antum, pra antum, khajra ummetin u krejgjët të Mi po tha, nuk tha, Allahu entëm, po tha këntëm. Me pason, entëm ta këshmi hi, krej, hi krejt, ta këshmi hi krejt njerëzit. Jo, mi po përdej sa omejri kështë të këpëta jetin. Përdej sa Allahu po thët këntëm, e ka pos tha omejri vetë, e ka pos për qëllim, shuk të pigamberit, sallallahu alaihi wasallam dhe ata te cilet hecin dhe veprojn qysh kan hez dhe kan vepru sahabet apo për me kon khaira ummetin u xhrijet lin nas jan populli më mirë që uh, ka dalë mesin e njerëzve pra më e kuptoj që njerëzit më të mirë që kanë uh, që kanë dalë mesin e njerëzve janë shokët e pejgamberit dhe <coughs> dhe hin ata që vijnë pas të cilët hesin në rrugës së sahabeve tumetit euh, sahabeve dhe veprojnë që kanë vepruar ata për me hin të kfundi ajetit ose ka ka mesi ajetit jeni më të mirët. Kështu e kuptoi edhe vet Omer radiallahu anhu dhe fjalën e Omerit ka sjellë Mishriri edhe Ibn Abi Hatim. Ndërsa një kuptim të këtij ajeti të ka thonë edhe Ibn Abbasi me një zinxhir për Said ibn Jubairit. Ibn Abbasi radiallahu anhu thotë se Fjallë Allahut kërë të të këntum, khajra umetin u khrejët linë nasë, ju një populli mëjmirë që është dalë në mesin e njerëzve. Tha Ibn Abasi, kal, homë lëdhine hajëru ma a Rasulillahi së sëmë ilë medine. Ata janë shokët e pejgamberit, të cilët bën hijrat prej mekës për në medine. Pra jeti, po flet, edhe me kuptimin e Ibn Abbasit, edhe me kuptimin e Omerit, edhe me kuptimin e Sudijut, edhe me kuptimin e Ikramës, po flet ajete për sahabët. Për sahabët që kanë umeti më i miri përsta, kur janë u më i miri, lavdoten kush po ja ban? Po ja ban Allahu. Për dhe iso Allahu po ja ban lavdoten, e ju në që kam betet, e ju është që të lav, që të i lavdruj, ma shtu që shë dhe vetë, Allahu i ka lavdru. Dhe këtë fjallë të bënë Abbasit, e ka silë Abdur Razaku, i bënë Abi Shejbe, ima Mahmedin e Seiju, edhe bënë Gjeriri, i bënë Mundire, edhe imam Hakimi Kërejt, këta kanë zirë fjallën, Ibn Abbasit dhe kështu shkuptu. Dhe njashme, në gjashme me fjallën e Ibn Abbasit e që këtë transmitim prej Sejid ibn Gjubejrit, të në gjashme edhe e ka thonë edhe vetë Sejid ibn Gjubejri që e ka si edhe ibn e Bihatim. Pas taj, ta bejimi tjetër, dhe hakib muzahim, Kjo thët të këfjallë Allahut, këmë të më khajra umëti nuk rëgjët lë nësë, ju një njërës më të mirë që kanë dalë mesin e njërzve, thët dhahaki, edhe është tabi thët hum ashabu rasulillahi sasam khassa ata osht për qëllim më në veçanti për shokët e pejgamberit alayhi salatu sallam that that uh, dhahake, yani wa kan hum ruwatu duat amar alladhin amara allah bi amara allah almuslimin bi ta'atihim kta sahabat që që Allahu i ka edhe si transmetues të dinit, edhe thirrsa të dinit, për të cilët Allahu na ka urdhëruar që, që kështot akush, kështot e ti bindemi dhe të hesim që s'kan hesur ata. Kështu ta kosh, kështu ta dhahaki dhe fjalën e tij e ka sjell Ibn Xheriri. Këtë ajet e kuptot kokat më të mëdha të këtij umetit, se si Omeri dhe ata që erdhën pas tabeenet e kuptuan edhe ai hadith që çuperman edhe më lart se Omeri, është për qëllim pra shokët e pejgamberit, sahabët, edhe pse ajet normal ka kuptime të tjera, po unë i përmenda që me këto kuptime të këtyre sahabive është e mjahtushme, me kuptu se sahabat qenë kënë njerëzit më të mirët që kanë ardhur në mesin e njerëzve. Kjo është me ajetet Kur'anit, e për me hadithet që janë njerëzit më të mirët, i vjera ndi kur flosbi për, për hadithet, ose me hadithet. Pasta i vend tjetër, Allahu Azze Vajal thëtë në Koran, والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار اتت بارت تجلت bojnë hijret, bënën hijret, dhe të parë të ensarëve. O ledhine të ba'un bi edhe ta që njekën këta me të mira, radi Allahu anhum, wa radu an, Allahu qoft, Allahu është i knaqër me ta, edhe ata janë të knaqër me Allahun. A e vërin që falë i dha Allahu sahabeve, se Allahu është i knaqër me sahabet, ju veç me sahabet, por Allahu e përgjithsej, këto iknaqër me sahabet dhe ata që hecin rrugës së tyre. Kjo taban me qenë ty, nëse dënë që Allahu me qenë iknaqër me ty, njekë rrugën e sahabeve, nëse dënë Allahu me qenë iknaqër me besimin të andë, njekë besimin e sahabeve dhe veprimin e sahabeve, nëse dush me konsevet Allahu, kështu e përmendit ta radhi Allahu anhum, u radhu anhum. Allah është i kënaqur me ta dhe ata janë Allahun, të kënaqur me Allahun wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar edhe Allah për çita pra për sahabët muhaxhir dhe tabi'inat edhe ata që ndjekën rrugën e tyre Allahu ka përgatitur xhennete që nën ta rrjedhin lumej khalidina fiha abada edhe në xhenet ata përgjithmonë kanë mëkon dhalikal fawzul azim kjo është përfitimi më i madh Ky është përfitimi i madh. Saadi kur flet diçka në tefsirin ti e tij për këtë ajet, thot minal al muhajirin, që tha Allahu azza wa jall as-sabiqun al awwalun min al ka për qëllim ata të cilët i lan vendet e tyre, i lan tokat e tyre, i lan shtëpitë e tyre në Mekë dhe emigruan për në Medinë. Për hir të Allahut, për ruajtjen e këtij dinit, nuk i, nuk nuk ka rëndësishme për ta toka nuk ka e rëndësishme për ta vendi, nuk ka e rëndësishme për ta pasuria, shtëpia, fëmija, shumë herë. Do no, i kret, vetëm për Allah dhe shkuan për në për në Medinë. E këta janë ata thot Saadi, thot shkuan për me ndihmu Allahut, dinit Allahut dhe me ndihmu pejgamberit, këta janë të sinqertit. Këta janë të sinqertit. Thot Al-Ansar e ansarët sadi janë ata që i pretën muhajgjerit ata që ishin në Medinë, ata të cilët të dhanë gjithë shka për muhajgjere që erdhen, gjithë shka dhanë për ta. Edhe senet me të shtajta të jetës e tyre, ndoshta, i ke nda për muhajgjere, se ata e dishin që Allahu i ka vlerësu shumë muhajgjere, që pejlojnë gjithë shka latën për Allahun dhe pejgamberin. Atër edhe në që i ndihmun u përpeqen që ka u përpeqen që gjithë shka të dhojnë për ta. So që, rastis ke nëjherë, njoni i kishte dy bashkëshorte, edhe i thëjke njonit tjetër prej e, një ansari, i thëjke një muhajgjiri, i thëjke, hajde, këshëri dy bashkëshorte të mija, cilat pëlqen ty që kjo këka më e mirë, une e baj e, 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 e shkurër zëjate, e pasaj të martëje. Kaq i dhonshin për parësi ansarë, e Për shkak se Allah i kishte dhënë për rëndësi shumë edhe këta atëher i dhanë shumë rëndësi, edhe përsenët që më shumë të që i shpirti, edhe përsenët që më shumë të që i ata i dhanëshin për ta, thëtë sadin në vazhdimë a jetë, vëllëdine të bi ihsan, edhe ata që i ndjekën këta me urtësi dhe me të mira. Këta që i ndjekën me të mira, ka për që edhe më Allahu, ata që i ndjekën këta, jo është në pomje, po këta që i ndjekën në besimin e tyre, në besimet e tyre, në fjalët e tyre, në veprat e tyre. Kush i ndjek por sahabët, sa di në besimin e tyre, në veprat e fjalët e tyre, ather vjen fundi i jetës. Allahu është i kënaqur, ata janë të kënaqur me Allahun dhe Allahu është i kënaqur me ta. Ndërsa Imam Beghavi në tefsirin e tij tek fjala Allahu, "Walladhina tabe'uuhum biihsan", edhe ata që i ndjekën më të mirë sahabët. Thët, hëm bëqijet të muhajgjerin e vëllënsar, si vë sëbëqin e lëvëllin. Thët, njëni prej kuptimeve është. Ata që i ndjekën, janë muhajgjerit që jërëdhen pak ma dhen. Edhe ansarët, ensaret, që së bashkë në, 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 në fillimin filimin, në themelin, në filimin në, në themelimit të shtetit islam. Por ata që u bon pak ma vanë nësarë, ka u përsitim qita, por edhe muhajgjerit, jo bashkë ata të portë, Por da që herën pak, pak ma dhenë. Këto të disa atët kështu e kanë kuptu të të imam begavi këta jetë, por edhe kuptimi tjetër të të, të është, e ledhini se le ku se bile unë fil imani vol hijra, au i nusët e ile jau mil qiame. Bili thëtë, kuptimi tjetër të të imam begavi se edhe ata që ndjekin ata, është për qëllim, ata që ndjekin sahabët, si muhajgjere dhe, të, si dhe ansarët, në hegjretin e tyne, në imanin e tyre i ndjekin, këta që i ndjekin sahobet, për a për përshkërtej, ata që i ndjekin sahabët në imanin e tyre, në hegjëretin, kërë shpuna për hegjëret, edhe, ndi, edhe me, me ndihmu Allahun dhe pejgamberin dhe dinin islam, kjo vlen deri në ditën e gjykimit. Por kur do të që gjeni një njerëj deri në ditën e gjykimit, edhe na nëse kishim me kon Zotin apo për ty, të, të cilët për Allahun bëjmë gjithçka, për Allahum bëjmë gjithçka. Ëh, për këtë din sakrifikojmë, për me ndihmu këtë dini sakrifikojmë, që shë sakrifikuan zahabët, për me ndihmu këtë dinit, atëherë dhe me ndihmu rrugës të pejgambet, alë selam, dhojna, lojna sana, në ashtë atë kanë shme të jetës të tënë, për me ndihmu këtë dini, ka mund si me hinë, a thonë që Allahu është i këna me neve, e pasaj në ashtë Allahu në banë dhe na më këna me ndi këna me ndi këna e asoj që Allahu po është të këna me neve. Ndërsa, nëse mire të kondërta, nëse neve në mashtërojnë pasuria, si kur me i pas mashtru pasuria uh, mu edhe ja dhe s'kishin bo si kur neve nëse në mashtërën pasuria, në mashtërën pozita, në mashtërën nomi vendi pozita, dhe e lojnë me këto, uh, nuk i ndihmojnë adinit të zotit, edhe nuk e mbojnë a imonin që kemë posër ata, Edhe së përpichemi me në gjallë rrugën e pejgamet e selam, atëherë mundësia është të vëgëllë, që na me akon të këfundi kë a jetit, që Allahu me qeni knaqër me neve, edhe na me qenë të knaqër me Allahu në zëvëgjel. Pasaj a që jetit qëtër si argument, se Allahu a zëvëgjeli ka zgjelë sahabët, shokët e pejgamberit. O është dhe fjallë Allahu të kërë Allahu ta, fa in amanu bi mithlima amantum bihi, fa qadih të dhu, nëse ata të tjeret besojnë, qysh jo po besoni atë vetëm se ata janë në rrugën e drejtë apo don me dit a ki besimin e pastë ajo thjesht kjo rre këta A jeti po thot nëse të tjerët besojnë qysh jo besani, atë jo jeni në rrugën e drejtë si, për kanë flitet kjo ibn Abasi, me një transmetim të Tavusi që vjen tek ibn Abbasi Tha se të fjallë Allahut, fa in amenu bi lima amen të mbihi, fa thët ju khati bihi sahabe, nëse ata besojnë që shi ju po besoni. Tha Ibn Abbas i vetë të rgjumani lë Kur'an, tha Allahu me këta i ban, i flet, i drejtohet sahabeve. Pra si kur të tjerët besojnë që shi ju sahabet po besoni, ata jeni në rrug, janë ata në rrugën e sigurt. Për në nëse do në me ditë, a jemi të sigurët në akide në besim, e këshyrë me qasë a kanë qyshe kanë besu sahabët. Për këta në thejemi, këshyrë me njëherë, a është a gjojnë Koran, a ka thonë pejgamësëm, a ka konsenzus, a ka bo dhe këshpej sahabeve. kështu përra, tha, kështu ta Allah zëve fillimisht, e pasë kështu edhe komentoj Ibn Abasi që me këto Allah i dhejtuet sahabeve. Kur i dhejtuet sahabëve, qëka aludën a jeti? A jeti aludën se Allahu i vlerësaj shumë sahabët, shukët e pejgamberit, sallallahu alesallam, dhe këtë fjotim në Abasit, e kanë zjerë al ansari fi dhamil fi dhamil kalam wa ahlihi në këtë libër. Pastaj argument tjetër prapë nga Kur'ani. Kur Allahu Azza wa në vend tjetër tregon se është i kënaqur me sahabët. Allahu Azza wa "Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara Allahu është i kënaqur kur të kënaqet Allahu me dikan, spiritet në diçka tjetër për atë njerëj vetëm se gjennet. Spritet një diqka për të, të tjetër, vetëm se gjennet. Ndërsa Allahu për të të vend, Allahu është i knoqër me ata besimtarë, edhe i e, janë gjitit të parin e tyre, mu'minin, mu'minin shkoll pak ma e lartë, nuk është e, muslimin, mu'minin pak ma e lartë. Edhe tha, Allahu është i knoqër me ata besimtarë, pse idhju be ju në ketehte shëgjara, kura ata të dhenë besin ty, mbanën besatim me ty në një pemë. Fa alime ma fi kulubihim, edhe Allahu e din të se qka ko në zemrat e tyre, e din të Allahu se ka sinceritet në zemrat e sahabeve, e din të se ata bura janë të të dhonë vërtit, besin për të dhonë një me, jo për së e faqësi. Thët, Allahu e din që ko në zemrat e tyre, fa esken e sekine, fa enzele sekine të alihim, u e thabe hun fethan qariba. Edhe Allahu me që po sinceritetin e tyre, Allahu zbriti qëtësi në zemrat e tyre dhe i përblej me një fitim, me një fitore të afrt, me shlirimin e mekës. I përblej me një fitore të afrt. Pse zbriti këta jetë? Kur shkoj pejgamberi sa me bon haxhin, mi po nuk ju toleru pejgamberi sallallahu së alaihi wasallam, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mori O hadith është pak me ose fjalët janë hadithe të shumta, po bëj më shkurt. E zgjedhi Uthman ibn Affanin <coughs> Allahu anhu. Edhe i tha, shko te Edhe kjo mos po mund na me hi. edhe na me vizitu çabën, me hin çabën. Mir po shkoi Uthmani. por Uthmani u vonu pak, më shumë se sa so që u dashje. Ata i thanë Uthmanit, te si Uthman, se në atë njëfë me ty, s'ke qenë njëri që në herë ke, ke derë gjak, ose ke qenë njëri, nuk e qenë njëri keq, njëfë për njëri të mija dhe të urtë. Spajtov me ato pëse ti jenë rrugën e Muhammedi, se nësën. Por me gjithë ata, ti ban të avafë e rrinë regullë. Edhe hecë, a ata musliman, Muhammedi, se nësën, me shokët i, i tje, s'kanë ma orë. U vonu pak Othmani. Kur u vonu Othmani, u hap lajmë. Se mo me që kështu, atër veq Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për me tregu se qëfar vlerë ka sahabiju, në këtë rast, qëfar vlerë ka thmoni. E disa të devijuar, për i khavarishve, kanë pas mendu, këshin pas, i këshin pas pun, e gjini, shejtoni, me në mendjet e tyre, se në këtë rast, kër është dhonë besatimi, kër i është dhonë pejgamberit, o s'ka qenë. E atër sahabit, ja kalëzun në atyre, khavarishve, thonë që, po ju nuk jeni, kushtimisht, ju bashkë kuptimi, por ju nuk jeni në Po po a e dini për çka u zhbon kjo besatim? Ta tham për çka? Po u zhbon mu për Osmanin u zhbon. Edhe a dini se kush e ka zaventsu besatimin e Osmanit? A e dini? Ata kishin kush po tha besatimin e Osmanit e ka e, e ka zaventsu dora e vet pejgamberit. Se ma jep një besën që që na kush prej kësoj betë, kush s'ka me ikë, një shpje s'ka më këthy, kush nuk kam jakëtu shpinën betejes, që ka sëjemi, qështu qëshimi, dherin e së është e pej të pari, din të fundit, na mu myt, a mu panzir, haku në othmonit, s'kene me dhonë. Në ebë një besën, krejtja ka ndonë besën, pejgamberi, sëm, e pejgamberi vet, tie, mor, dhe dorën e ti e ka morë dhe ka ndonë, kjo është besatimi othmonit që e jepi. Pejgamberi e vlerësa i, dhe i dhe mba, e një në veti, s'ka që në othmonit, s'ka othmonit, të këtu heq, po ata për othmonit e ka ndonë, edhe plus ja ka zavëncu një dorë që është me mjës të dorë othmonit, edhe duhet të ketë njërzimit. Aja ka zavëncu othmonit, rëndi anhu, ndërsa,

që ata e në besën pejgamberit, dhe Allahu ila vëzdëraj ata, vëqë për këta një mos losmi para të tjeret që u përmenën edhe më lartë. Ndërsa, po për... e përmendi edhe, edhe, edhe këtë ajet, në shtë ata një lona me kash, po veqë edhe këtë ajet po e përmendi, që pasaj me do në hadith, inshallah, Allah, kërë e arshme, Allahu Azzevajgjel i lafdërën sahabat edhe në vend tjetër. Kur ja tregon disa tipar sahabeve kur thotë Muhammadur Rasulullah, Muhamedi është i dërguar e Allahut. Wallidina ma'hu ma ashidda'u 'ala al-kuffar rahma'u bainahum. E ata që janë me Muhamedit, nëse sahabët, ata janë të vragshët me pabesimtarët, por janë të mshirshëm ndaj njëri-tjetrit. U rahma'u bainahum, taro hum ruk'an sujda. Ata veç kimi po janë ruku janë sejtë. Thët jep të gune fatle minë Allahi u ridwane. Ata sahabët që Allah që pila vëdën tash, kimi po vëqë në rukun sejgjde, ata e kërkojnë një sandë, kërkojnë knatsinë e Zotit Madhreshëm. Ata e kërkojnë knatsinë e Allahot, <coughs> si ma hun fi u gjuhihim, min atëri së gjudë, kime po në fëtyrë, Allah për i përshkru në sahabët, po i thëtë janë dëvërash në armikun, por besintarë më zvetë janë Ata veç sënojnë me knaqë Allahu në dhe shka kërkanë Allahu, dhe me shka knaqët, thët kime po në fëtyrat e tyre shenjat e gjurmeve të sejgjës e tyre, edhe ali li keme të lehun fit të vrati, me më të, me të ngjil. Thët, bili, kjo është shambull që edhe po t'ju ktheheni të vratit dhe in që e ka zbrit Allahu, po t'ju ktheheni atyre edhe atë kini mi gjitë e, sifatet, e, përshkrymin e shukëve të pejgamberit, keni me gjithë atje dhe keni me po. Dhe vrejni, se si Allah e zëvë jo veç në Kur'an që i përshkrujti sahabës i njerës të mirë, njerës dhe vëqëm, njerës sinqert, njerës që i dojnë pejga, Allah dhe pejgamberin, por në tregoj që këtë përshkrim të sahabëve edhe në e tyre, e ka përshkru Allahu edhe në libat e më hershme. Edhe në libat e më hershme, e ka përshkru dhe ka përmendë Allahu azzëvë gjelë. të ajitë dhe argumentet e tjera nga Kur'ani na mjaftojnë për ta kuptuar se atë që tha Imam Humeidin fillim se imani tek na është me qu për sahabët. A e shini se sa e vërtet dhe sa me vend ka qenë fjala imam Humejdit, kur të që imani jonë me qu rahmet, e atër ne, si nuk qojmë rahmet, si nuk, e, nuk flasmi mirë për këta sahabi, që sy qy, qysh i paska përmend sa vende Allahu i paska përmend. E qysh Allahu e përmend çka ka i kënaqur me ta dhe Allahu plus na paska tregu që edhe në libra të mëhershme i paska përmend shokët e pejgamberit si njerëz të mirë dhe njerëz me tipare të besimtarë të mirë me dhe me shenja të në fytyrat e tyre. Atëherë është e drejtë dhe e kërkuar prej neve që na kut e sahabiu me tan radiallahu anhu me çu rahmet edhe me full nëse ka post në i zelle, në i të përpiqemi të mos përmendet lëshesa e sahabijut. Me prea nëse ajo lëshes e një sahabiju, banë dikan që me morë si zëtë atë. Atë du të thejmë që kë nuk është zëtë, kjo sahabij, kë nuk është zëtë, ka o të metë në ka post tonë se është njeri, është dhe njeri ka o të metëa. Edhe kë ka post të të metë, por për ndryshe nëse së bëhot në diçka atilë, nuk ka nevojt të përmenden të metat, por për shkak se të metat, edhe pse normal kanë qenë njerëz, mund ta kanë pasur në të met. Por të metat e tyre janë sikur në pik, në edhe helm nëse i thu, në pik helmi në oqeanin Atlantik ose në një mat madh sekond. Në një pikë helm a prish në sen gjithat oqean që është në i vej për lëshes të vëgër që ka posë në sabi, karahasime të mira që ata i kanë bën. Prandaj edhe nëse i përmend më ndonjëherë janë të vogla ato krahasime ato miliona dhe ato bjeshk të të mirave që ata i kanë bën en mesin edhe koka aty në që u than transmetime që e vrejt më lartë, se ata janë që neve dini na kanë transmitu, neve dini na kanë përcil dhe janë përpich sa ma strekt mu që shka thonë pejgamberi dhe mu që shka bo pejgamberi, so që na i herë e kanë ndyshu, për shambull, e kanë ndyshu, që sa, ka thonë pejgamberi, e tha bashkë që shtë, apo pak ma që shtë, e tha me një folje në kuhës e tashme, apo kuh, fulja e kuhës e kalume, ata veç më rujt, me rujt dini mu që shenë konsigur, ka në thonë kështë, e u, kale kështë, ja kënë shtu një e u, pejgamberi tha kështë, apo tha kështë, për shkak të sinceritetit madh që kishtin për këtë dinë. Në alus Allahun azze vë gjelë, që ne vetë në fatë në mëshëran, me sahabën gjenet të në ta kanë të në bashkan, në alus Allahun azze vë gjelë, të mejtë ato në Allah, të në mbola në kullu kauli hadha, li vë lekumë.